edhe shoqërinë. Shkrimin tuaj unë fundit e kam lexuar ashtu si u thashë edhe pak më parë, si unë edhe shumë të tjerë që e ngrejnë këtë pyetje, ku janë intelektualët? Fatkeqësisht Shqipëria sot është në një gjendje afërsisht komë, do ta quajmë. Përpjekje ka nga opozita për të dalë nga kjo komë, por opozita deri tani spaku është e pafuqishme për të imponuar dalje nga situata në të cilën jemi ne. Ajo çfarë do ta ndryshonte ekuilibrin dhe situatën në këtë vend do të ishin intelektualet. Po të bëjmë një llogari të thjeshtë, në universitetet shqiptare dhe në shkollat e larta japin mësim rreth 5.000 pedagogë, ndërta diku te 1.000 janë profesorë dhe profesorë të asosuar, ndoshta edhe më shumë pak. Po të marrim parasysh edhe shumë intelektual tjerë, specialistë, studius, shkencëtar, që punojnë në kompani të ndryshme si CEO, si menaxher, si administrator, dhe në administratën publike, po ashtu dhe tjerë, unë mendoj që shkon numri mbi 10.000 veta. Të kesh mbi 10.000 intelektual të mirëfill, do të thosha, nga pikpamja formale flas, nga pikpamja e formimit, nga pikpamja e shkollimit, dhe të shohësh në rrjetet televizive vetëm 10, 20, maksimumit 30 prej tyre, që t'i kontribojnë këtij vendi, por edhe nga këta 30 ju siguroj që 70-80% janë misionarë të pushtetit të mafjes dhe të vetë mafjes, të tjerët mund të mbrojnë diçka të drejtën, të vërtetën apo realitetin në të cilin jetojmë, është tragjike, është edhe komike, është edhe tragjike. Shoqëria shqiptare dhe çdo shoqëri në botë në situata të tilla, kur vendin e kap një mbiqeveri, një mbi shtet, nuk do ta quaja shtet paralel, po mbi shtet, sepse të dyja segmentet formalisht, segmentin institucional e drejton kryeministri, ndërsa përmbajtësisht segmentin mafios sërishmi e drejton kryeministri. Por kryeministri të segmentin mafios e ka vënë mbi segmentin institucional, sepse mafja imponohet parlamentit, legjislativit. Mafja ka kap ekzekutivin dhe kreun e ekzekutivit. Kreu ekzekutivit ka kriju strukturat cilat koordinojnë punën e shtetit me mafjen dhe parat e qytetarëve që paguajmë ne, që paguaj unë, që paguani ju dhe gjithkusht tjetër në të vend, merr dhe e adreson tek antarët e mafjes, tek kuponat e mafjes. Dhe përpasoj ne kemi një shtet mafios, total mafios. Kemi një shtet i cili nuk ka ndodhur ndonjëherë të jetë i tillë, jo në Europë, po as në Amerikën Latine dhe as në Afrikë dhe në Azi. Edhe në Kolumbi, edhe në Venezuelë, edhe në vendet e tjera, Peru, edhe vendet e tjera të Amerikës Latine, Meksik, ku mafja, Brazil, ku mafja është e fuqishme, ka mundur të korruptoj segmentet saktuara të shtetit, ka mundur të korruptoj disa policë apo edhe general ndoshta të ushtrisë, por nuk ka mundur të krijojë një sistem brenda shtetit për të punuar për mafjen dhe për të detyruar të gjitha strukturat e shtetit të punojnë për mafjen. Nuk ka ndodhur në asnjë vend tjetër. Intelektualët tanë akoma thonë përgjegjësinë e ka opozita. Unë nuk them se opozita është perfekt, në mënyrë kategorike. Kam objeksionet e mia, kritikat e mia dhe madje nganjëherë i shpreh edhe publikisht, diku me nënkuptime, diku drejt për drejt, diku, por jo publikisht i shpreh 10 herë më shumë se sa publikisht. Por nuk mund të fajsosh opozitën pse kryeministri i Shqipërisë instalon mafjen në Shqipëri. Më lejoni të them një shembull. Kreu i sotëm i opozitës 6 muaj përpara se mbasi kishte marrë pushtetin zoti Rama, në një bisedë më thoshte se 2 kapot e hakmarrjes për drejtësi kanë shkuar në Himar,
i kanë bërë presion një biznesmeni himariot që kishte marrë një tender për 4 milion euro për të ndërtuar një rrugë. Biznesmeni lidhur me Koço Kogdhimën, atëherë zëvendës kryeministër, dhe i thonin biznesmenit hiq dorë nga tenderi se atë do ta marrim ne. Në momentin që biznesmeni heziton të heqë dorë nga tenderi dhe nuk pranon, njëri për këtyre kapove të hakmarrjes përditësi nxjerr telefonin dhe merr kryeministin. I thotë, "Ore, ky nuk pranon." Kryeministi thotë, "Ma jep mua në telefon." E merr në telefon dhe i thotë, "Bëj siç thon ata dhe mos e zgjat." Kur ma thotë Skali Berisha këtë 6 muaj pas se kishte ardhur pushteti Edi Rama, nuk e besova. Dhe i thash, nuk është e vërtet, doktor. Nuk ka mundësi të jetë kjo. Nuk ka mundësi të jetë kështu. Nuk mundet kryeministri i vendit të bashkëpunojë kaq hapur me kapot e bandave dhe të madje të një bande terroriste. U detyru dhe më tha, erdhi vetë personi dhe ma shpjegoj situatën, sepse ishte shumë i revoltuar dhe donte të shprehej diku. Po sot për herë të parë po e them, këtë mbas 12 vjetësh më shumë. Nuk e besova atëherë, por vazhdimisht më ka ngacmuar ideja që diçka e tillë është e vërtetë. Sot jemi para një situate që kjo që po tregoj unë s'është asgjë para gjithë atyre çudirave dhe veprimeve mafioze që ka kryer kryeministri i Shqipërisë në krye të shtetit shqiptar. Në këto situata, heshtja e intelektualëve, heshtja e profesorëve, heshtja ime, heshtja kujdo tjetër, madje heshtja edhe qytetarëve, është vetvrasje. Është vetvrasje, por nuk është vetëm vetvrasja jonë personale, individuale. Është vetvrasje e kombit. Heshtja intelektuale do të thotë që shpirti i kombit të vdes. Por me Metakif, ai që ka bërë hymnin kombëtar të Turqisë, por që ishte nga Kosova, një poet i jashtëzakonshëm, shkruan me një libër të tij dhe thotë, tregom një vend me shpirt, një komb me shpirt të vdekur dhe mbetur gjallë. Ne po na vdes shpirti. Vdekja intelektuale është vdekja e shpirtit të kombit. Në këtë kuptim, sinqerisht jam shumë i shqetësuar për këtë aspekt. Nuk pres asgjë nga opozita, sepse në opozitë nuk janë pak ata që blihen dhe shiten. Me miliardat të parave që kanë në përduar, në përgjepa, në përthas, në për bunker, në për kasaforta, prej 13 vitesh duke kontrabanduar gjithçka, edhe paratë e qytetarëve shqiptarë, janë bërë miliarderë, jo vetëm kryeministri, por edhe ministrat e tij. Edhe në këto kushte, sigurisht që do të ketë edhe pjesëtarë të opozitës që do t'i shërbejnë kryeministrit se paraja është gjë e madhe. Ashtë më tepër që në këtë Shqipërinë tonë, fatkeqësisht, paraja zën vendin e parë në synimet misionet njerëzore. Nuk është idealizmi, nuk është atdheu, nuk është kombi, nuk është flamuri. Janë pralla të gjitha ato që thuhen nëpër ekrane televizive për të dukur, Bashkim Kombëtar, Flamur Kombëtar, Ismail Qemali, Skënderbeu, Nën Tereza e gjithë tjerat, janë pralla pafund të cilat i besojnë njerëz naiv, por do të ishte turp t'i besoj unë, sepse të jesh nacionalist, të jesh adhetar, të duash vendin, të duash kombin, të duash familjen, të duash pronën, të duash pragun e shtëpisë, të duash odborin e shtëpisë, të duash edhe qenin e shtëpisë dhe macën e shtëpisë, do të thotë të gjitha ato t'i tregosh me veprime, jo duke tundur një flamur në stadium.